Hajde, edhe një pytje për Gjenitën. Faleminderit, Vullnet. Burimin, herë masazhon ti, e herë ai ty. Është vetëm fan, apo ka diçka ma shumë? Wow. Po, po falim, po. Te falim. Po, t'lutem, ja, bravo. Ta puth pak në faqe, Gjenitën, se dua të tregoj që e respektoj aq shumë, sa që ja dëgjoj dhe fjalën. Besoj... Besoj e kuptuat. Është ti pa kush unë, i papa, ja pa ja po ta themra me që sot keni natë. Me që në rrëzartë në regullë. Në fajnë, ok. Në regullë. Unë e burimin e vlerës shumë, e respektoj shumë, e du shumë. Menoj që shumë herët me full për ndinja. Se edhe nuk kom full, nuk kom nejtë shumë me të, se përrej ma shumë me qika tjera. Po... E du shumë. Ti, du flejtë me gjesën e... Për trajtanë së rëzesh që ty tja, shtu, si kënë? Por diri sa e ka bo... Aha, a, okej. Publiku pytin, unë e shumë... Jo, okej, se më bërë gjithë shumë mirë, po, po, po. Adë, unë e pytja se... Unë nuk është burimi personi, por... Qështë i flekë e kërbati që flekë e darja. Qështë i flekë e kërbati që flekë e darja. Qështë i flekë e kërbati që flekë e darja. Në regull, unë e përgjishë në zemër dhe pytje sone. Unë e pe quqë është tërë? Po jo, s'mon është pe quqë është tërë. Po është me aftit të vizumë. Ti, ti i parë. Ti takë që pojë që të ti e. Je ti i parë. Gjenit, unë kisha dhe me të rikë që s'ka është jetë atë. Unë kjo është e drita jam, më shpriqës, unë e dua, dush më shpriqës dua, unë e dëndëte. A duna më shpriqës dëndëte. Unë e kom punu, unë e kom posë shësni me persona si burimi, e vlerësoj shumë edhe dush shumë si persona.